Kuvendi Kosovës në kuadër të ceremonive festive të përvjetorit të Pesë të Pavarësisë zhvilloi një seancë solemne në vendin dhe orën e mbajtjes së seancës historike të 17 shkurtit 2008. Seanca filloi me himnin e shtetit të ri, cili sipas mediave kosovare u refuzua të këndojë nga deputetët e vetvendosjes. Ndërsa fjalën e hapjes e mbajti krye parlamentari Jakup Krasniqi. Përveç krerëve shtetëror kosovar, në seancën solemne morën pjesë edhe personalitete politike ndërkombëtare dhe nga vendet e rajonit, ndër të cilët presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani, krye parlamentarja Jozefina Topalli, si dhe ish parlamentare në nënshkruës të deklaratës së pavarësisë. Presidenti i Republikës së Kosovës Atifete Jajaga ju drejtua të pranishmëve dhe në gjuhën serbe, ndërkohë që theksoi se në këtë festë duhet të nderojmë ata që sakrifikuan për pavarësinë e Kosovës. Kufit nuk do të ndryshojnë. Dialogu me qytetarët tanë, të secilit komunitet, por edhe të komunitetit serb, posaçërisht atij në pjesën veriore të Republikës së Kosovës, si mënyra më e mirë e zgjidhjes së problemeve, do ta mundsoj ecjen përpara. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, kjo fest e 5 vjetorit le të na bëj bashk. Ta ndajmë këtë gëzim mes nesh, me miqtë tanë, që na kanë ndihmuar në çdo hap, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, duke kujtuar secilin që ka sakrifikuar e punuar për të tashmen tonë. Nga ana e tij, kryeministri Hashim Thaçi u shpreh se ëndra popullit të Kosovës për pavarësi gjeti mbështetjen e duhur edhe nga fuqitë të mëdha, të cilat i falenderoi për kontributin e dhënë në pavarësinë e Kosovës. Ky akt madhështor, origjinal dhe i papërsëritshëm i vullnetit të popullit ishte kryevepër e synimeve, idealeve, përpjekjeve dhe sakrificave të vazhdueshme të gjeneratave të tëra. Por këtë akt të jashtëzakonshëm e bëri madhështor fakti që Unia u mbështet dhe u përkra nga shtetet më të rëndësishme të demokracisë botërore. Ndërkohë që një fjalë përshëndetse mbajti edhe kryetaria e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, Jozefina Topalli, e cila theksoi se pavarësia e Kosovës celebroi lirinë e popullit shqiptar.